Mjafton me hudhu një hipotezë, cilën prapë mos e bën, anë ty, tu marr flak tu shpërthy. A, pa, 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 e, ma se pyet. Pa, Mateo, pak, pak, I reagim shkallove di. Po, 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 nesër, nesër. Qysh nesër, pa fakte? Nesër, nesër. Po qa fakte? Po pse, prishon? Qa fakti është po? Ore, Po, Stenaldo, bashkë e keni maj, prish- po, maj Mateo, për herë, e keni prishur maj për herë, bashkë, maj e keni për herë prishur anën e bashkë. të drejtës, jo anën e shoqërisë. Po ta mbaj anën e të drejtës total. Qa me të majtë anën Ty e të ka drejtës? thënë ndonjëherë best friend ky se ke prish sfidën? Me mu ka bërë një super bisedë të fortë. Ora, Dhe di- ka thënë herë best ja- friend. Ja të ja ja të them unë, ja të them unë, ja të them unë. Kurse mu po më thu pa Me e mua prish. ka bërë një super bisedë. Mu po më thu pa Super, e prish. super, më ka Po vënë që në ka super, menu më ka por, vënë, dale. Po kam dale. arsyet e mia unë. Më ka Kush vënë do në super ndali? bisedë. Po Ti patjetër më ndihesh do i për arsyet e mia e prisha, mos e prisha Ti për ndihesh i arsyet e tua. rrezikuar. O Mateo. Një sekondë se po e për bëj pyetje. arsyet e Ti tua, ndihesh i më. rrezikuar? Për arsyet e tua. Ose Stenaldo, ti ndihesh i rrezikuar? Për çfarë? Për sfidën. mund dalësh. O kjo nuk është sfidë Po të nominimi bëj fare. një pyetje. Nuk është sfidë Po mirë, pra po të nominimi. bëj pyetje. Nuk është sfidë nominimi. Ore, po të bëj një pyetje. Nuk është sfidë, prandaj nuk ka Ore, a do paralelizëm të mes kthesh rasteve. përgjigje apo jo? Po ta kthej përgjigjen. Nuk është O vlla, sfidë po të bëj nominimi. pyetje, do të bësh monolog? Nuk Po është. mirë pra, në qoftë se Nuk ka është. monolog kur flasim të dy. O, Monolog ka kur Stenaldo, flas në vetëm qoftë unë. se është ti As mendon- të lëtit bësh në As atë arsye më kështu se s'kum pas arsye me Apo jo? fare. Unë po ta them, nuk është. Ore, po të bëj pyetje o vlla, Po ti ma përgjigjem, prishe mos ore, sfidën, ore, unë s'kam zotri. pas asgjë. Ja, ke, kemi bërë kaq bisedë sa po Qa, bëjmë ka bashkë, thënë kemi zgjedhje bërë jote, edhe të dy. po mirë, E kemi po bërë mirë, edhe po të bëj dy. pyetje, s'po Pasi të gjë, jo përgjigje. i kërën Ti qafë po, njerit, mos jo bëj. më jo s'ka gale fare, më shumë mirë e ke bërë. Kam rënë qafë E ke kur e bërë, prishe sfidën? E ke bërë shumë mirë, kemi Dy sekonda. diskutuar. Po, kemi pse unë po të diskutuar. bim qafë tani? Po po të bëj pyetje re vlla, do më kthesh ndonjë përgjigje Po ta apo jo? kthej, o, o Ore, Mateo. po jo. Përgjigjet nuk janë Po me jo. po jo. Përgjigjet me po jo janë për ata që s'din të thonë Natë gjëra mirë, tjera. Stenaldo. Po jo më vlla, ti s'pas ka si argument. Kam Unë them super ti po jo, argument. po të bëj pyetje Po direkte. them. Ti më thu mu? Po të them. Jo po mishi, jo po Asun- peshku. asun- jo, as Jo mish, as peshk. lasagna, o vlla, po të Asnjëri. bëj një pyetje direkte. Pyetje direkte kam përgjigjen që po t'jap unë. Nuk kam përgjigje po jo. Po, pastaj thu ti. Nuk kam përgjigje po jo. Pse s'bo ti debat me O mua? Mateo, Po ti do debatit nuk- si do ti e bu. Jo, jo, s'ka lidhje Po ti fare. do debatit si do ti. Nuk ka Ore, po të bëj pikën e pyetjen lidhjes. Më të thjesht në botë. A ndihesh i rrezikuar? Unë po them, kjo nuk është sfidë për nominim. Ore, po të bëj pyetje, në qoftë se është. A ndihesh i rrezikuar po Jo. Okej. Jo. A mendon se ka Nuk është sfidë A për mendon nominim, se se në nuk është qoftë se, shkruar, në nuk është qoftë shkruar se. aty. Po dy sekonda pra. A mendon në qoftë se unë do ta kisha në qoftë se gjithmonë, ose unë s'e kam prishur. Do ta kisha prishur. Do doja të shifja ty ose malin jashtë për mendimin tat. Tani, Për mendimin tat o vlla, mendimi jot. nuk e nuk nuk e nuk kam një Për mendim. mendimin tat. Nuk kam një mendim për këtë. Për mendimin tat. Ndoshta edhe po. Për mendimin tat për po Ndoshta them. edhe po. Ndoshta edhe po. Për mendimin tat. Ndoshta Unë po edhe them po. jo. Po mirë.